Komisioni i posaçëm parlamentar për reformat dhe antikorrupsioni në mbledh për herë të parë. Komisioni do të përqendrohet në tre grupe të veçanta: mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit. Në mbledhjen e konstituimit, sikundër ishte paralajmëruar, mungonin deputetët e opozitës, gjë që për të cilën kryetare e kuvendit Lindita Nikolla shprehu keqardhje. Ky komision ka një mision të rëndësishëm kombëtar. Ky mision është i lidhur me përgjegjësitë që Kuvendi i ka ngarkuar për të kontribuar në kurorëzimin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Duke qenë që ky është një komision gjithëpërfshirës, do doja të shpreha edhe unë keqardhjen që kolegët e opozitës nuk janë sot prezent, por jam e bindur që do të marrin përgjegjësitë e tyre para qytetarëve, votuesve dhe Shqipërisë edhe si antar të këtij komisioni. Kryetari i Komisionit Socialisti Fatmir Xhafaj tek mungesa e opozitës hoqi një paralelizëm me të njëjtën sjellje të deputetëve të Pakicës në Komisionin e Posaçëm të Ndryshimeve Kushtetuese në funksion të reformës në drejtësi. Opozita edhe atëherë në 2014, megjithse e kishte votuar ngritjen e atij komisioni, nuk mori pjesë në mbledhjen e parë për konstituimin e Komisionit Posaçëm për Reformën në Drejtësi dhe në disa mbledhje në vazhdim. Reflektuar me vones dhe u përfshit më pas në komision. Koha tregoi që kolegët tanë të opozitës gabuan atëherë dhe kjo i kushtoi shumë politikisht dhe elektoralisht. Ministre për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali tha se vazhdimësia drejt integrimit evropian do të kërkoj plotësimin e reformave. Sipas saj, një nga sfidat kryesore lidhet me domosdoshmërinë për plotësimin e reformave, siç është reforma në drejtësi dhe reforma në administratën publike.